Pyetja e parë edhe më thjesht është apo shtrenjtohet jeta e përditshme për qytetarët apo bëhen çmimet të pakontrollueshme? Janë disa pyetje një herëshi dhe po t'i marrim me radhë, do themi që po, jeta e qytetarëve po bëhet më e shtrenjtë, sepse kosta e jetesës po rritet gjithmonë edhe më tepër, sepse çmimet po rriten më tepër dhe sepse mungesa e kontrollit nga ana e institucioneve publike për të mbrojtur konsumatorin është edhe më minimale. Në këtë pjesë të analizës neve mund të themi në këtë rast që duke qenë se produktet ushqimore në pjesën më të madhe ose më të konsiderueshme të tyre janë produkte të cilat janë importi, pra produkte që vijnë nga importi, kjo do thotë në këtë rast që neve duhet kishim edhe një çmim edhe më të ulët për fakt të kushteve të favorshme që ka kursi kombimit në lidhje me euron gjithmonë. Pra, në këtë rast një qytetar që është pjesëtar ose është ose një kompani shqiptare e cila importon një produkt ushqimor, ajo në këtë rast në favor të kursit të kombimit e blen në monedhë lek më pak se sa do ta binte nëse kursi i kombimit do ishte edhe më i lartë. Kjo do të çonte një ulje, por që nuk reflektohet, por edhe duhet marrë konsiderat që edhe vetë produktet në tregun e Bashkimit Evropian ose në vende të tjera ndoshta mund të kenë edhe ato një rritje e cila në këtë rast reflektohet në çmimin final. Pikërisht, për t'i shtjelluar paksa, po unë do t'i qëndroja pak po them atij tensionit të nisjes. Si e përjeton një qytetar mesatar shqiptar pikërisht rritjen e çmimeve? Ndoshta mund të merrni rastin tuaj ose shembuj të tjerë të njerëzve që njihni, nuk e di. Nëse neve do flasim për qytetarët, edhe gjithmonë analizat e kemi ndarë në 3 grupe. Ku flasim për qytetarët e pasur, do thotë që ata nuk kanë ndjeshmëri ndaj rritjes së çmimit, pasi ata nëse do duan ta blejnë një produkt e blejnë pavarësisht nga çmimi më i lartë o më ulët. Dhe kjo është një parim që ndodh në të gjithë tregjet ndërkombëtare. E dyta, nëse flasim për qytetarë me të ardhurat të mesme, dhe këtu sërish qytetarin e ndajmë në 2 nëngrupe, qytetari me të ardhurat të mesme e të larta dhe qytetari me të ardhurat të mesme të ulta. Pra nëse ne do flasim me një pagë mesatare, do themi 50.000 lekë, ai qytetari që ka 80.000 edhe më poshtë, tek qytetari që është shumë afër të qenurit, një qytetar me të ardhurat të kufizuar e me të ardhurat ulta, por që mund të riskojë në këtë rast edhe të jetë një qytetar i varfër. Ndërsa qytetarët e mesëm dhe të lartë automatikisht në këtë rast mund të kufizojnë një sasi, por jo se nuk e blejnë produktin. Ajo çka është më shumë shqetësuese për neve janë pikërisht të qytetarë që janë me të ardhurat të mesme dhe ata që janë me të ardhurat kufizuar ose të ardhurat vogla që janë me pagë minimale, por edhe për pensionistët. Në këtë rast, nëse këta qytetarë, ata që janë në marrëdhënie pune, pra të themi qytetarët me të ardhurat të mesme të ulta, të cilët nuk kanë një burim tjetër të ardhurar, që nuk kuptojnë, ata nuk kryejnë një punë të dytë për të rritur të ardhurat e tyre, rritja e çmimeve do të kurrë nivelin e tyre të konsumit. E njëjta logjikë vjen edhe për pensionistët. Pra pensionistët neve po të shikojmë edhe nga vetë intervistat që e shumta që bën media me ta, neve kuptojmë në këtë rast, por edhe për faktin se neve kemi gjithmonë familjet tona, një pensionist 2 me radhë edhe shumë më tepër, dhe ne kuptojmë në këtë rast se këta pensionistë e kanë kurrur, sidomos kur jetojnë vetëm, pra një familje vetëm me 2 pensionistë, ata e kanë kurrur konsumin për sa i përket bulmetrave dhe për sa i përket mishit, dhe në këtë rast e kanë një konsum të moderuar ose shumë të kontrolluar kundrejt produkteve dhe më shumë ndaj perimeve, pasi frutat në këtë rast janë gjithmonë edhe më tepër. Pikërisht, kjo është pyetja ime radhës. Tek cilat produkte vërehet më shumë rritja e çmimeve të konsumit? Përgjithsisht neve kemi pasur një rritje të çmimeve duke filluar që nga produktet bazë ushqimore dhe deri tek apartamente, pra shitja e pasurive të paluajshme. Dhe kjo në këtë rast e bën tregu shqiptar që të jetë gjithmonë edhe më tepër vulnerabël dhe njëkohësisht një treg shumë i ndjeshëm ndaj çdo reflektim që ndodh në tregjet ndërkombëtare. I shtojmë këtu edhe faktin në këtë rast se kemi të bëjmë në shumë raste, sidomos kur kemi produktet ushqimore me abuzimet e tregtarëve, pasi jo gjitha produktet importohen, një pjesë e produkteve janë produkte vendas, dhe ne vetë nga kronika që i media ne shohim në këtë rast që kemi një kërkesë për çmim shumë të ulët për t'i blerë produktin ushqimor atij që e prodhon pra fermeri,
Ndërkohë që në tregjet tona ky çmim është edhe më i lartë. Dhe këtu në këtë rast ajo është pjesa që themi pjesën e rolit të shtetit. Dhe nga ana tjetër në këtë rast kemi pikërisht atë çka theksuam në fillim të bisedës, që kemi të bëjmë me një mungesë ose një mos funksionim të plotë të institucioneve publike, por çfarë për të mbrojtur konsumatorin nga këto rritje të abuzime të çmimeve. Dhe një pjesë e çmimeve i referohet pikërisht rritja e çmimeve, i referohet pikërisht abuzimit ndaj tyre. Ju thatë që kemi mungesë përgjegjësie, po e perifrazoj, apo mungesë të institucioneve publike që duhet ta mbronin konsumatorin. Pyetja ime është nga kjo rritje e pakontrolluar çmimesh, kush përfiton? Se do thoja kush përfiton dhe kush humb, po qarta si dihet kush humb, po kush përfiton? Pra gjithmonë tregu vepron me tre aktorë, që janë aktorë të cilët ndërlidhen me njëri tjetrin, ku flasim për shtetin ose institucionet publike, flasim në këtë rast për biznesin, sektorin privat dhe më tej për konsumatorin ose qytetarin. I humburi në këtë rast, kur ka çmime të larta automatikisht është konsumatori, sepse ai duke mos pasur një të ardhur më të lartë që t'i referohet kësaj rritje të çmimeve, që do thotë ai të ruante minimalisht të njëjtën sasi konsumi, automatikisht ai do ta tkurrë këtë sasi konsumi. Pasi nëse ke 10 lekë, do blesh 5 njësi madh kur është 2 lekë një njësi. Por kur ky lek u rritet në çmim nga 2 në shkon të 2.1 apo 2.2, automatikisht se si që do blesh është më e vogël. Pra është logjika matematike në këtë rast. Ndërsa kur flasim për pjesën e përfituesit, në këtë rast përfituesit kryesor ku kemi çmime të larta janë gjithmonë biznesi, pra sektori privat, ndërsa sektori publik është përfitues kur derdhet shumë korrekt ose i duhur tatimi i vlerës së shtuar në këtë rast. Pra, nuk kemi informalitet. Sepse në rastin që kemi informalitet, edhe vetë sektori publik është sektor humbës, pasi ai nuk vjel ato të ardhurat. Marrim rastin e TVSH-s, pra tatimi i vlerës së shtuar mbi produktet ushqimore, ndërkohë që sektori më përfitues është pikërisht sektori privat. Po si ka mundësi që sektori privat të jetë sektori më përfitues, po themi nga situata e të kurjes së fuqisë blerëse të konsumatorit? Si mund ta shpjegojmë këtë? Atëherë, nëse neve në këtë rast marrim rastin e biznesi për të shpjeguar. Nëse ky biznes do shesi 100 njësi madh dhe në vend ta shesi me 10 lekë, po e shet me 11 lekë, atëherë ai 1 lekë fiton më tepër për çdo njësi, do thotë fiton 100 lekë. Dhe kjo është të fituarit më tepër. Por nëse kjo nutësi do të sjellë, pra ky rënje konsumi do të sjellë një rënje konsumi masive, automatikisht do të çojë në këtë rast që këto biznese do të shesin më pak. Pra në vend të 100 njësive, ata do shesin 90. Por këtu në këtë rast e 90 njësi, ndodh sërish një tjetër pjesë ose një efekt tjetër analize dhe themi. Nëse në këto 90 njësi sektori privat zgjedh që të ruajë të njëjtën sasi fitimi, automatikisht ai rrit çmimin. Pra, për të nxjerrur, do themi 100 lekë të ardhur, atëherë u rrit çmimin. Nga 11 lekë e bëj 12 lekë dhe automatikisht fitoj. Pra edhe pse shes në sasi më pak, e shes me çmim më të lartë. Pra, atë pjesën e humbur nga rënja e fuqisë blerëse si numër e nxjerr duke rritur çmimin. Çmimin më lart. Qartë. Dhe ndaj në ekonomi në këtë rast gjithmonë ka një ballafaqim në të dy këtyre modeleve, do themi. Nëse duam të shesim pak por me çmim të lartë, apo duam të shesim shumë me çmim të ulët. Dhe këtu në këtë rast bëhen gjithmonë analizat ekonomike në varësi të sasisë. Pra supozojmë nëse unë shes 200 njësi me 10 lekë, atëherë në këtë rast unë fitoj 2000 lekë, nëse unë seksh 100 njësi por me 20 lekë, automatikisht unë fitoj të njëjtën sasi parash. Ose nëse në këtë rast kemi, supozojmë 150 njësi, atëherë unë bëj llogaritë se si më leverdis më mirë, ta shes sasi me 100 për të fituar më shumë, apo ta shesin 150 për të fituar më pak. Në këtë rast të bën biznesi nga ana bën llogaritje nga ana e biznesit. Do kalojmë pa humbur kohë tek çështja mjaft e ndjeshme e pensioneve, po përpara se të shkojmë te pensionet, shkurtimisht sa i takon çmimit të karburantit, të naftës, të benzinës, të gazit. Sigurisht nuk jemi më në kushtet e disa viteve më parë kur çmimi i karburanteve arriti dhe pikun edhe pati edhe reagim masiv qytetar, po them karshi këtij fenomeni, megjithatë çmimi i karburantit vijon të ngelet më i lartë se sa po them vendet e tjera të
ndoshta disa vende të Ballkanit Perëndimor nga të cilat ne rrethohemi, si për shembull Kosova, Maqedonia, nuk jam i sigurt për Malinezi, por kam përshtypjen që edhe atje duhet të jetë më i ulët çmimi i naftës i karburanteve, them krahasimisht me Shqipërinë. Sërish në këtë rast vjen dhe themi tek tregu i karburante. Tregu i karburante përgjithsisht një treg oligopol. Do thot janë shumë pak, shumë i kufizuar numri kompanive të cilat veprojnë në treg. Dhe duke qenë se është numri i kufizuar, automatikisht ato e kanë më në dorë dhe kanë më në kontroll çmimin e produktit, karburantit. Tojmë këtu në këtë rast dhe të tatimet dhe tarifat që vendosen nga ana e qeverisë, automatikisht në këtë rast rezultati na jep një çmim edhe më të lartë. Qartë. Mirë, kalojmë tek pensionet. Pyetja, kam përshtypjen që është retorike, është a mundet të mbjetohet me pensionin aktual ose me normën aktuale të pensioneve, po them në Shqipëri sa i takon konsumit të mallrave të shportës, po them edhe nivelit minimal të mbjetesës. Neve në Shqipëri gjithmonë nëse referohemi të dhënave zyrtare, të dhjetorit të 2024 nga ana e Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, kemi mbi 500.000 pensionistë të cilët marrin një të ardhur, në këtë rast është pensioni, në një vlerë 20.000 lekë të reja. Dhe gjithmonë në analizat e mia e kam theksuar dhe kam vënë theksin tek digniteti. Pra, unë mendoj që individi duhet trajtuar nëse ai mundet të jetojë me dignitet me një vlerë X të ardhurash të cilat përcaktohet qoftë nga pensioni ose nga ndihma ekonomike. Pasi vetë nëse referohemi historikut tonë, vetë historia jona ka treguar që duke qenë se kemi qenë një popull i varfër për gati 50 vitesh, ne kemi jetuar realisht shumë pak para. Dhe kjo do të thotë në këtë rast që kemi jetuar. Por, çështja është, a kemi jetuar me dignitet? E njëjta logjik vijojmë edhe tani. Pra ku flasim për këtë vit që është 2025, dhe është një vit i cili ka 35 vite tranzicion, ka gati 30 vite e cila funksionon pra në sistemin e pensioneve, sistemi i ri i pensioneve kontributiv, automatikisht në këtë rast duhet kishim një vëmendje shumë më të madhe nga kjo dhe kësaj shtrese që janë pikërisht pensionistët. Dhe unë gjykoj në këtë rast që këta 500.000 qytetarë të cilët marrin të ardhur të kufizuar në një minimum mjetik, edhe pse Shqipëria nuk ka një minimum zyrtar, por ka një përllogaritje nga Ka një përllogaritje, po. Po nuk është e pranuar zyrtarisht, por që është, po them, e arsyeshme. Nuk është e pranuar zyrtarisht, edhe unë nuk gjykoj se do të pranohen. Sepse do duhet bërë një reformë tërësore pastaj nëse pranohet, po them si shifër zyrtare, kam përshtypjen. Nëse kemi një shifër zyrtare për mjetik, do thotë që të gjitha politikat sociale do fillonin pikërisht nga kjo vlerë, nga minimum mjetik, që nuk kuptohet, nuk do ketë pension, qoftë familjar, qoftë pension në pleqërie, qoftë pension invaliditeti në vlerën e minimum mjetik dhe nuk do ketë ndihmë ekonomike ose ndihmë sociale në këtë vlerë. Ndaj në këtë rast, nëse do rikthehem pyetjes tuaj, do thoja që qytetarët të cilët jetojnë me këtë vlerë, ku ka vlera edhe shumë të ulta, dhe mos të flasim për pensionistët ose për pensionet në zonat rurale, do themi që ata nuk mund të jetojnë me dignitet vetëm me këtë vlerë. Ndaj në këtë rast ato suportohen në mënyrë të vazhdueshme, kryesisht nga fëmijët, qoftë në Shqipëri ose në emigrim, pasi jetesa e tyre në atë vlerë është thuajse pa përballueshme. Megjithatë, eksponenti i qeverisë edhe në fund vitit kaluar, po dhe gjatë këtij viti kanë thënë që do të reformohet skema e pensioneve duke, po them, theksuar aspektin kontributiv të skemës pensioneve. Unë, me thënë drejtën, nuk e di se çfarë realisht është reformuar deri në këto momente që ne flasim, ndoshta ju si eksperte mund të më ndriçoni në këtë pjesë. Neve në këtë rast në Shqipëri, në periudhën e tranzicionit, në momentin që kemi ndryshimin e sistemit pensioneve nga një sistem pensioni centralizuar që ishte deri në vitin 1993, dhe për të filluar nga 1 tetori 1993-shit edhe më tej në këtë rast, kemi hyrje në fuqi të skemës së re të pensioneve dhe kemi të bëjmë atë që quhen kontribute. Po.
Pra çdo qytetar, nëse referohemi përpara hyrjes në fuqi të këtij ligji të 93-shit, nuk derte kontribute për sigurinë shoqërore, por çdo vit pune i tij ishte i barabartë me një vit kontributiv. Dhe ishte shteti ai që garantonte pensionin në momentin që dilte në pension. Dhe kjo ishte pjesa e skemës së pensioneve në periudhën komuniste në këtë rast ose të centralizuar, në ekonominë centralizuar. Në momentin që kemi hyrje në fuqi, atëherë ka hyrë termi kontributeve, që nuk kuptohet çdo individ i punësuar, i vetpunësuar, apo në këtë rast që mund të jetë pa punë por dëshiron të derdhë një kontribut, atëherë ai ka të drejtë të derdhë dhe detyrim të derdhë një kontribut që nesër të përfitojë një pension. Qartë. Nga ana tjetër, për të punësuarit, kemi detyrimin ligjor edhe për punëdhënësit që të derdhë një kontribut. Sigurisht, po. Kjo është diferenca dhe nga 93-shi deri më sot janë zhvilluar 4 reforma. Nëse referohemi reformës së fundit, ajo që është më e rëndësishme, realisht ka pasur disa elementë që kanë qenë shumë pozitiv. Ku një nga këto ka qenë për shumë heqja e pensionit tavan, që nuk kuptohet deri në 2014, pavarësisht se sa derdhje kontribut, nuk mund të merrje një pension më shumë se 24.000 lekë. Edhe kjo defavorizonte, ose në këtë rast në thonjë se i persekutonte, pra i dëmtonte ata individ që ishin me të ardhurat të larta, që derdhin kontribute më të larta dhe nuk përfiton një pension më të lartë si pasojë e kontributeve. Dhe kjo në këtë rast ka ndryshuar, që është element pozitiv. Çfarë bëhet fjalë pikërisht për këtë vit? Do të kemi, ose a kemi, ose a ka patur, ose kur do të ketë? Të paktën nga deklaratat e eksponentëve të qeverisë, zyrtarëve publik, një reformë pensionesh, ose çfarë pritet, e thënë pak më në përgjithësi, më gjerë? Fillimisht, elementi i parë është të sqyduarit e skemës aktuale, identifikuarit e problemeve, dhe më pas të ofruarit e mekanizmeve ose zgjedhjeve të mundshme. Pasi kur flasim për skemën e pensionit, janë efekte të cilat nuk janë një efekt afatshkurtër, por janë një efekt afatgjatë. Edhe këtu për shembull si shembullin e ligjit të 1993-shit, i cili përcaktonte tavanin dysheme të pensionit dhe përcaktonte pensionin dysheme dhe tavan. Dhe në këtë rast duke përcaktuar në këto nivele do thotë që kishte përcaktuar dhe masën e pensionit. Ndërsa kur jemi aktualisht në këtë rast, kjo gjë është hequr dhe por efekti i këtij ligji nga 93 dhe 2014 janë 2 dekada. Sigurisht. Ndaj në këtë rast, edhe kur kemi të bëjmë me një ligj të ri, efekti do jenë minimalisht pas 1 dekade, pas 2 dekadash dhe pas 3 dekadash, pastaj do jetë efekti i zbatimit të ligjit. Ndaj në këtë rast, kujdesi është gjithmonë edhe më i madh dhe studimi në këtë rast do të jetë gjithmonë edhe më i madh. Domethënë pensionistëve të cilët aktualisht janë në moshë pensionit, u themi që mos prisni sepse do doj, po them minimalisht disa vite, 1 dekadë, derisa të reformohet si skemë. Jo, në këtë rast do doja të ndaja në 2 pjesë, sepse nuk do doja që ti krijonin një ide të gabuar tek ata. Pra, kur flasim për reformë, do thotë neve të formojmë skema. Po. Dhe kur flasim në këtë rast rritje e pensionit, kjo mund të bëhet edhe pa reformuar skemën. Por, kur flasim për reformë, do thotë që neve flasim për efektet e ardhshme. Dhe më pas në këtë rast, disa hapa më pak është pikërisht efekti i afërt. Ndërsa kur flasim për rritjen e pagave, kjo mund të bëhet edhe me një vendim të Këshillit Ministrar, siç bëhet indeksimi i pagave, gjithmonë duke studiuar. Dhe në këtë rast ndajmë që reformimi është një zhvillim shumë i thellë që i bëhet skemës për të paraprirë problemet e të ardhshme. Ndërsa rritja e pensioneve në këtë rast janë gjëra të cilat nuk lidhen domosdoshmërisht me zhvillimin ose me realizimin e një reforme. Qartë. Është thënë që në muajin qershor, pra vetëm pak ditë më pas, mes Shqipërisë dhe Italisë do të nënshkruhet një marrëveshje për pension. Një marrëveshje shumë kërkuar dhe sigurisht e shumë vonuar, ku të paktën fatmirësisht rreth 500.000 qytetarë për llogariten, shumica prej cilëve shqiptar kuptohet, por një pjesë e vogël edhe italian do të mundet që të përfitojnë pensionet në të 2 vendet. Pra edhe në vendin e origjinës, edhe në vendin ku kanë emigruar edhe punojnë. Tani, a është kjo, po themi zonja Nunaj,
marrëveshja e pensioneve? A është vetëm kaq apo ka dhe diçka përtej kësaj më të mirë se kaq, po themi? Normalisht, kjo është lajmi më i mirë për pensionistët shqiptarë ose për shqiptarët shqiptarë të cilët janë në marrëdhënie pune dhe kanë vite kontributive si në Itali dhe në Shqipëri. Pasi marrëveshja, e cila marrëveshja e parë në këtë rast është akordi mes Italisë dhe Shqipërisë e nënshkruar në 6 shkurt të vitit kaluar në mes dy ministrave të jashtëm, i hapi pikërisht rrugën kësaj njohjes. Dhe data e 1 qershor është data e hyrjes në fuqi në këtë rast. Kur në këtë periudhë kemi të nënshkruar edhe një marrëveshje që quhet marrëveshje administrative, dhe është për ta krahasuar si një lloj akti nënligjor i cili përcakton aspekte teknike se si do zbatohet. Qartë. Dhe ky është lajmi i mirë në këtë rast për qytetarët, që realisht ata e kanë pritur ndër vite, për faktin sepse këtu në këtë rast ne bëjmë atë diferencën. Qytetarët të cilët kanë dalë në pension përpara marrëveshjes, ata nuk janë përfitues, sepse marrëveshja nuk vepron mbi individët pensionistë, por mbi individët të cilët do të dalin në pension, pra do jenë pensionistë. Pra për pensionistët e arshëm. Pra jo për pensionistët që kanë dalë përpara, po themi 6 shkurtit 2024-s. Jo për pensionistët në këtë rast, që do themi nga 1 janari, nga 1 qershori kur hyn në fuqi marrëveshja. Nga 1 qershori, jo nga data e nënshkrimit marrëveshjes mes dy ministrave. Jo, data e hyrjes në fuqi, sepse data e hyrjes në fuqi është data e cila e bën të zbatueshme marrëveshjen. Pra, që ta qartësojmë dhe për ata që na dëgjojmë, pra jo për pensionistët të cilët kanë dalë në pension, po themi përpara 1 qershorit të 2025-s. Pra, aktualisht për ta thënë shumë më thjesht, pra jo për individët që janë sot në pension, pasi ka individë të cilët mund ta kenë plotësuar moshën e pensionit përpara 1 qershorit 2025, por nuk kanë aplikuar për pension sepse nuk kanë plotësuar kriteret. Se nëse ata do plotësonin kriteret, nuk do kishin nevojë për marrëveshjen. Dhe këtu do t'jap një shembull shumë të thjeshtë. Marrim rastin e një qytetari shqiptar, i cili ka 18 vite pune kontributive në Itali dhe ka 13 vite kontributive në Shqipëri. Për të marrë një pension në Shqipëri i duheshin 2 vite kontributive, për të marrë një pension në Itali i duheshin sërish 2 vite kontributive. Pra flasim një qytetar në këtë rast se ka mbushur moshën 67 vjeç që përfiton pension në Itali. Ky individ nuk mund përfitojë pension nga asnjëri prej shteteve. Dhe aktualisht deri në 1 qershor ai e ka mbushur moshën pensionit, por nuk aplikon dot sepse ai nuk ka plotësuar kriterin. Ka plotësuar kriterin moshë, po s'ka plotësuar kriterin vite kontributive. Marrëveshja në këtë rast do t'i mundsojë që vitet kontributive 13 në Shqipëri i bashkohen me vitet kontributive 18 në Itali, dhe të dyja këto vite në këtë rast bëjnë të mundur që ai të plotësojë nivelin minimum 20 vite kontributive në Itali dhe nivelin minimum 15 vite kontributive në Shqipëri. Dhe kjo është pjesa e bashkimit, që do thot me 31 vite, ai në këtë rast është përfitues i pension në të dyja vendet. Por, në të dyja vendet, ai do përfitojë 18 vite kontributive në Itali, pra pension vetëm për 18 vite kontributive, edhe pse në total ka 31 vite kontributive, dhe do përfitojë një pension në Shqipëri prej 13 vitesh kontributive, edhe pse totali ose bashkimi ka 31 vite kontributive. Ajo që është e rëndësishme në këtë rast është tek numërimi i viteve kur bëhet bashkimi i dy periudhave, është që këto vite nuk duhet të kenë mbi vendosje. Që do thotë, një qytetar që ka derë të kontribut vullnetar në 2024 në Shqipëri, por në 2024 ka derdhur edhe kontribut në Itali, sepse është në marrëdhënie pune, 2024 nuk llogaritet si 2 vite kontributive, por si 1 vit i vetëm. Pra në rastet e mbivendosjes llogaritet si vetëm një periudhë, po themi. Vetëm një periudhë. Dhe ky qytetar në këtë rast e ndihmon marrëveshje që të përfitojë pensionin. Dhe ne në Shqipëri, duke qenë se kemi 2 elemente. E para në këtë rast, një qytetar ka periudha kontributive të fragmentizuara. Nuk kuptohet, jo të gjitha vitet e punës së tij janë vite kontributive, sepse nuk kanë derdhur kontribute. Dhe dyta në këtë rast, qytetarët që kanë emigruar e kanë pikërisht këtë elementi, që një pjesë të viteve kontributive i kanë në Itali dhe një pjesë në Shqipëri. Dhe marrëveshja në këtë rast mundson pikërisht të bashkimin. Kjo është një nga elementët më themeltar, por njëkohësisht edhe më pozitiv të marrëveshjes.
Qartë. Nuk e di nëse sa i takon kësaj marrëveshje ju keni një shqetësim tjetër që doni ta ndani, duke qenë se jeni eksperte, e kam fjalën raste të tjera të cilat nuk janë pjesë e përfitimit nga kjo marrëveshje. Nga marrëveshja në këtë rast nuk përfitojnë ata qytetarë të cilët kanë më pak se një vit kontributiv. Për shembull, nëse një qytetar ka 10 muaj kontribute në Shqipëri dhe ka pjesën tjetër në Itali, ai mund të përfitojë vetëm pensionin shqiptar, pensionin italian, por nuk përfiton pensionin shqiptar sepse duhet të kesh minimalisht një vit kontributi. Sepse ky është një bazë ose një rregull e cili ekziston në të dyja sistemet kontributive, që ti jesh përfitues i një pensioni duhet të kesh të paktën një vit kontributiv. Që ti jesh përfitues i një ndihme siç është për barlindjen ose si për periudat e përkohshme të paaftësisë në punë, e thënë thjesht për me raport, duhet kesh një vit kontributiv. Kështu që në këtë rast janë ata që cilët nuk përfshihen. Nëse rastet e tjera janë të përfshira, pasi përfshihen pensionet e pleqërisë, pensionet e invaliditetit, pensionet e familjare, përfshihen njëkohësisht individët të cilët janë në marrëdhënie pune kur janë me kontratë mes dy shteteve. Dhe gama ose gjërësia e kësaj marrëveshje është realisht shumë e mirë dhe është një bravo shumë e madhe për të gjithë ata individ që e ka negociuar. Qartë. Ndërkaq, sa i takon moshës së daljes në pension, ka dallim midis Italisë dhe Shqipërisë? Po ka një dallim dhe marrëveshja në këtë rast përcakton moshën e daljes në pension në bazë të secilit ligj të secilit vend. Pikërisht. Prandaj, sepse kisha një përshtypje që nuk është e njëjtë mosha në daljes pension. Jo, nuk është e njëjtë. Italia në këtë rast hyn nga shtetet të cilët kanë numrin më të lartë të viteve për të dalë në pension. Pra 67 vjeç që është mosha për burra dhe për gratë, është realisht nga moshat më të larta për dalje në pension në të gjithë vendet e Bashkimit Evropian. Dhe nga ana tjetër është një moshë që në Shqipëri do të realizohet shumë vonë. Aktualisht në 2025, pasi mosha për dalë në pension si dhe vitet kontributive po rriten në mënyrë të vazhdueshme, dhe në vitin 2025, pra në vitin aktual, për një grua që do dalë në pension duhet të ketë 61 vjet e 10 muaj, ndërsa për një zotëri ose për një burr duhet të ketë 65 vjeç, ndërsa në Itali kjo moshë është 67 vjeç për të dy. Në moshën, në momentin që një individ qytetar marrim shembull në një zotëri ose një të burri i cili është mund të jetë në pension, po themi në Shqipëri, ndërkohë që në Itali nuk e ka mbritur akoma moshën e pension, mund të jetë 66 vjeç për shembull. Absolutisht. Nëse në Itali ai mund të jetë në marrëdhënie pune, por nga ana tjetër ka të drejtë të gëzojë ose të përfitojë një pension në Shqipëri, pasi ai ka plotësuar kriterin e moshës ose në këtë rast e ka realizuar kriterin e moshës. Gjithmonë nëse ka realizuar ato vitet kontributive. Por në këtë rast, avantazhi është që ky qytetar që ka plotësuar kriteret mund të përfitojë një pension në Shqipëri, edhe pse në Itali ai nuk është ende në moshën e pensionit, pasi sistemet funksionojnë në mënyrë të pavarur nga njëra tjetra, por bashkëveprojnë. Kur kanë marrëveshje të tilla në këtë rast, janë marrëveshje të njëjta me qytetarët ose me shtetet e ndryshme. Qartë. Unë do doja të riktheheshim pak situatës pensioneve këtu në Shqipëri dhe një reforme të munguar, të duhur, siç e thatë ju, për pensionet, duke qenë se mbështetet e kontributet dhe mosha e personave që kontribuojnë do të rritet. A ndërton kjo një sistem të pabarabartë sa i takon pensioneve, në kuptimin që ata që kontribuojnë më shumë edhe do të penalizohen nga ana tjetër? Ata që janë kontribuesit më të lartë, realisht janë edhe më të penalizuar, në krahasim me individët që janë kontribuesit më të ulët, pasi skema në këtë rast nuk u rikthehen të gjitha kontributet, por flasim për individët me paga shumë të larta, pra nuk flasim as për individët me pagat mesatare ose të larta. Por flasim në këtë rast për individët. Ndaj sistemi për të mbrojtur këtë grup individësh ka përcaktuar ajo që quhet paga maksimale për efekt pensioni. E thënë në mënyrë shumë të thjeshtë, nëse kemi një individ që ka një pagë mujore 250.000, ai paguan në këtë rast tatimin mbi të ardhurat mbi të gjithë bazën e 250.000, po flasim të reja, 2 milionë e gjysmë. Ose 2 milionë e gjysmë.
Atëherë ky individ paguan në këtë rast 13 dhe 23% të tatimit me pagën e plot, ndërsa kufitet për kontributet për sigurime shoqërore, ai nuk paguan kontribute për pagën e plot, por paguan në këtë rast pati që quhet paga minimale dhe paga maksimale për edhe. Dhe në këtë rast paga maksimale është mbi 1.700.000. Pra edhe pse ai ka pagë më të lartë, ai paguan për kontributet sigurime shoqërore pikërisht mbi një pagë 1.700.000. Është diçka më lartë në këtë rast. Ai është ndikmesa për këtë grupim në këtë rast pikërisht për të mos në thonjza i përsekutuar këtë individ paguajnë më tepër, por ndërkohë që sistemi nuk ja u kthen. Pyetja ime fundit është pikërisht kjo. Në kuadër të kësaj që ju po thoni, pra si mund të bëhet një reformë e tillë, si mund të mendohet një ndryshim i cili të jetë edhe më i drejtë, pra të mos kemi në thonjza këtë lloj persekutimi, nga ana tjetër edhe dinjitoz për të moshuarit. Në këtë rast ka dy elemente. Para që janë hyrja, pra në këtë rast se sa dert kontribut, nëse duam të marrim një pension më të lartë. Në dyta në këtë rast dalja që nuk kuptohet se si llogaritet vlera për të përfituar një pension më të lartë. Ajo në këtë rast që ne po shohim dhe po ndjejmë tani është pikërisht efekti i tranzicionit shqiptar për mos pagimin e kontributeve vullnetare, pasi qytetarët të cilët kanë ndërtuar rregullisht kontributet për sigurime shoqërore dhe kanë vitet e plota të punës, automatikisht kanë një pension shumë herë më të lartë se sa qytetarët, të cilët kjo gjë u mungon. Ndaj në këtë rast gjithmonë thirrja ime ka qenë paguani kontributet e sigurimeve shoqërore. Mendoni për të ardhmen tuaj, mendoni për nesër, kur vjen mosha e pensionit, janë gjithmonë edhe më të kufizuara. E dyta në këtë rast, efekti ose që sjellin në këtë rast të gjitha ato ndryshimet ligjore ose ato reformat që neve folëm. Dhe këtu në këtë rast lidhet se sa do jetë masa e zëvendësimit që kuptohet një individ me një pagë minimale 40.000 lekë, sa përqind e kësaj pagës është e barabartë me pensionin që ai do marrë. Dhe përgjithsisht ligji shqiptar nuk e ka të përcaktuar në këtë rast se sa duhet të jetë ky raport zëvendësimi, ka qenë dikur në 70-75% pagës, por prej vitesh ky nuk është, pra që nga 2005. Ndërkohë që aktualisht neve kemi një kthim ose një mas zëvendësimi të pagës në pensionin në vitin e kaluar ka qenë diku tek 60%. Dhe kjo është sërish në këtë rast një mas e ulët e cila nuk mundson të ketë një pension të lartë. Ndërkohë që në një vit më përpara, në 2023, kjo ishte 35%. Flasim gjithmonë në nivele mesatare. Që nuk kuptohet që nëse ke një pagë 40.000 lekë, atëherë ti ke një 35% pension. Dhe kjo në këtë rast e bën pensionin të jetë më i kufizuar, më i vogël dhe duke qenë më i kufizuar, më i vogël, automatikisht është më e vështirë për të marrë. Ndaj ka dy elementë. E para në këtë rast të ulet informaliteti që të gjithë qytetarët e punësuar të derdhin kontributet për sigurime shoqërore në bazë të pagës reale. Dhe e dyta në këtë rast është shikimi i përllogaritjes së pensionit në mënyrë që të jepet mundësi qytetarëve për të pasur një pension ose një të ardhur më të lartë. Qartë. Zonja Nuna, ishte shumë kënaqësi që ju pata këtu në studio dhe për të gjithë sqarimin teknik, goxha teknik do thoja. Shumë faleminderit dhe shpresojmë shumë që ti kemi ardhur në ndihmë qytetarëve me gjitha shpjegimet tona. Ju falenderoj.